Shëndetit e gjithve, unë jam Kadrica Nulli dhe ndihem e lumtur që sot bashkuam me Gesin për të bërë një video për stilimin e rrobave duke i kombinuar ato me aksesorë të ndryshme. Pikrisht ajo që më pëlqen më së shumti te veshjet Ges, konkretisht tek linja Marciana, është cilëtitë jashtëzakonshëm, stili unik dhe modern që të bëjnë të ndihesh e perfekcionuar në cilin do paraqitje, sikur në jetën e përditshme, të biznesit dhe sigurisht edhe gjatë eventeve të ndryshme, falë elegancës që ngërtan me veti kjo linjë. E sot do të bëj një styling marciano nga dita në natë dhe do të përpiqem të kombinoj gjithçka para jush, në mënyrë që të keni 4 pamje të ndryshme, të cilat janë të përshtatshme për aktivitetet tuaj të përditshme, po ashtu edhe për natën tuaj të sëmbrantës. Over my shoulder, stepped into your skin, got me tripping over myself. Figured I would say something, passing the time. If you come on over here, we could be on the same side. Same side, same side. Same side, same side. Same side, same side. So now you're here again, knocking at my door. A little too late for, I'm sorry for. The lights went out cause you kept cutting the cord. And I started to fade into your gray. See, I finally opened up my eyes. And I saw me coming back to life. That I'd be better. Gjitha për sot, faleminderit të gjithë për shikimin dhe mos harroni të regjistroheni dhe të komentoni veshjen tuaj të preferuar poshtë. Gjithashtu një faleminderit i madh për familjen Ges që mësoj të bëjmë pjesë e kësaj videoje shumë artistike. Shumë dashni për ju.